Einxhel Shkira bën veprimin e papritur kundrejt Beniades. Beniada dhe Einxhel kanë qënë së fund mi shoqe brënda në shtëpinë Big Brother VIP. Por duket se çdo gjë ka marrë fund. Beniada tha se nuk I kishte numrin, prandaj nuk ishin takuar. E kash mjaftoj që Einxhel ti përgjigjej duke e ironizuar. Por pas kësaj duket se moderatoria ka marrë një tjetër hap dhe ka vendosur të heqë Beniadën nga Instagrami, ndërkohë që ajo vazhdon të ndjekim. Rikujtojmë se u zbulua së kohë se shkak I zënkës së vajzave ishte pikërisht komentet që aoma e Beniadës kishte bërë kundër Einxhel Shkirës.